çështje të tjera të rëndësishme, ashtu siç vjen për sa i përket ndryshimit të ligjit dhe kodit penal. Dhe kur flasim për kodin penal, bëhet për ndryshimet që tashmë janë bërë në mbledhjen e 100 të qeverisë së Kosovës. Ndryshime të ndryshme ndaj veprave për kryerje të veprave penale të dhunimit, sulmit seksual dhe dhunës për familje, megjithatë duhet ta themi që vëmendjen shumë të madhe tashmë e ka marrë edhe një vepër penale tjetër që ose do të konsiderohet e tillë, është testi mjekësor i panevojshëm i testimit të virgjërisë, që ka hyrë mesit të veprave penale. Ne duam që diskutojmë jo vetëm për këtë, por për shumë ndryshime të tjera. Ndaj edhe kemi ministren e drejtësisë Albulena Haxhiu, ku do të flasim për ndryshimet në kodin penal. Mirë se vini. Mirë se u gjej, faleminderit shumë për mundësinë. Kënaqësi. Ndalemi pak tek këto ndryshimet, si keni parë, si janë pritur në Kosovë këto ndryshime dhe pse erdhën tani? Në fakt, ne ka një kohë që jemi të shqetësuar në raport me rritjen e rasteve të dhunës në familje, dhunës në baza gjinore dhe dhunës ndaj grave, si kurse edhe nga çmimeve seksuale dhe sulmeve seksuale. Dhe kemi menduar që duhet pa tjetër të ndërmarim njësër ndryshimesh në kodin penal, por edhe të kodin e procedurës penale, në mënyrë që të ulim këto raste, sepse përbëjnë një shqetësim të madhë për shoqërinë tonë, por edhe për qeverinë e Republikës Kosovës. Mendoni që ka qenë ligji arsyeja përse nuk ka patur ndryshime kur vjen puna te këto ngjarje? Në fakt, Kosova fatkeqësisht përballet me një mentalitet patriarkal, ku dhuna në familje konsiderohet si një çështje private dhe që duhet të mbetet brenda dyerve të mbyllura të shtëpisë. Po pra, dhe në anën tjetër kemi shumë probleme me mos efikasitetin e sistemit të drejtësisë, sepse duket që ky mentaliteti patriarkal mbizotron edhe në sistemin e drejtësisë, dhe realisht pastaj ne kemi hyrë ndryshimeve në mënyrë që edhe të përcaktojmë afatet kohore brenda periudhës që duhet të përfundojmë këto raste, pra gjykimi i këtyre rasteve, por edhe të parashojmë dënime plotësuese për kryerësit e këtyre veprave penale. Në Kosovë, në fakt, çfarë më ka befasuar në kuptim pozitiv është që këto ndryshime janë pritur jashtëzakonisht mirë, madje jo vetëm Kosovë, edhe në vendet e Ballkanit. Unë kam pasur komunikime me organizata të ndryshme të shoqërisë civile dhe me zyrtarë të institucioneve në vende tjera, dhe janë pritur jashtëzakonisht mirë dhe uroj që edhe vende tjera ta ndjekin shembullin e Kosovës. Urojmë edhe ne gjithashtu të ndjekim dhe shembullin e Kosovës. Zonja Albulena, ju si ministre, por edhe si nën, sa jeni ndikuar nga gjithë këto ngjarje të cilat janë transmetuar edhe në media të dhunës edhe përdhunimeve të vajzave të reja në Kosovë? Ne jemi jashtëzakonisht të shqetësuar me rritjen e rasteve të dhunës në familje dhe dhunës seksuale, sepse fatkeqësisht gratë dhe vajzat në vendin tonë nuk janë të sigurta në shtëpitë e tyre. Tash, unë jam e shqetësuar sepse edhe për kundër faktit që kemi rritje të rasteve të dhunës në familje, konsideroj që ende një përqindje vogël e këtyre rasteve po raportohet. Rrethanat ose arsyet janë të ndryshme, sidomos ato lidhen me mungesën e pavarësisë ekonomike të vajzave dhe grave në Republikën e Kosovës, dhe kjo bën pastaj që ato të adurojnë dhunën dhe të mos e raportojnë atë. Ne jemi duke bërë fushata sensibilizuese në mënyrë që të inkurajojmë gratë që të raportojnë dhunën në familje, po ashtu kemi ndërmarrë një sër masash, jo vetëm këto në mbledhjen e kaluar të qeverisë, por edhe një sër masash tjerash që lidhen me ndihmën juridike falas për viktimat e dhunës në familje. Kemi miratuar strategji nacionale kundër dhunës në familje. Kemi kontakte të vazhdueshme me institucionet e drejtësisë në mënyrë që ata të kryejnë detyrat e tyre, por së fundi kemi pas një rast jashtëzakonisht të rënd ku është dhunuar një vajzë 19 vjeçare dhe aty e kemi parë të shtimin e sistemit sepse nuk kanë arritur që ta mbrojnë vajzën apo fëmijën 19 vjeç. Prandaj duhet një sensibilizim i përgjithshëm për t'i parandaluar këto raste. Ju keni bërë disa ndryshime në fakt në kodin penal, ne i cekëm disa prej tyre, cilin prej tyre do të vlerësoni si më të rëndësishmin apo atë cili duhet të ishte bërë me kohë më përpara? Që dhe t'i cekim ato. Ajo çfarë ka marrë më së shumti vëmendje ka të bëjë me një vepër të re penale, të cilën ne kemi paraqitur në kodin penal, që ka të bëjë me penalizimin e testimit të virgjërisë.
Unë së fundi jam njëftuar nga Instituti Mjekësisë Ligjore, që është në kuadër të Ministrisë së Drejtësisë, që shumë ordinanca, por jo vetëm, edhe individ të papërgjegjshëm, për shkak të këtij mentalitetit brutale, patriarkal që e përmenda, e bëjnë edhe testimin e virgjërisë. Prindrit. Me detyrim... Ka kohë që bëhet ky testim? Unë, si pas informacioneve që i kam pas nga Instituti Mjekësisë Ligjore, jo vetëm prindrit, por edhe partnerët e tyre, partnerët potencial të tyre, prindrit pastaj, dhe është një abuzim që po i bëhet vajzave në Republikën e Kosovës nga ordinanca të cilat e kanë realisht, e kanë shqyduar atë... Sa ko mendohet që mund t'jetë bërë këtë testim? Në fakt, nga Instituti Mjekësisë Ligjore flitet që ka vite që ata kanë propozuar ministrave të kaluar që të bëjnë një penalizim të tillë për faktin se në teren gjendja nuk ka qenë e mirë. Mirë po, fatkeqësisht ministrat e kaluar nuk kanë pranuar që të diskutojnë për këtë çështje. E kanë konsideruar me siguri sikurse një temë që është turp të flasësh për një gjë të tillë. Mirë po qeveria jonë është qeveri emancipuese, unë angazhohem maksimalisht për të drejtat e njeriut, për të drejtat e vajzave dhe grave në Republikën e Kosovës, dhe pavarësisht që një gjë mund të mos i pëlqej qytetarëve të Kosovës që po diskutohet, unë vlerësoj që duhet të merremi me adresimin e problemeve të tilla. A ka pasur komente negative nga prindrit, nga qytetarë, të cilët thonë se pse duhet të ndaluar, pse duhet konsiderohet si vepër penale testimi i virgjërisë, se tha se ishte një fenomen i shpeshtë, të mos në vitet e fundit? Deri tani nuk kam parë komente negative në raport me këtë çështje. Për kundrazi, unë jam jashtëzakonisht e befasuar që është pritur kaq mirë. Mund të ketë edhe individ të ndryshëm të cilëve edhe mund t'ju pengoj kjo gjë, por unë nuk mund të ndalem për shkak se besoj në të drejtat e njeriu dhe besoj që vetëm kur angazhohemi seriozisht ne mund të mbrojmë trupin, jetën, dhe dinjitetin njerëzor. Dhe dinjitetin njerëzor i cili është cenuar në Republikën e Kosovës. Çfarë do të rëndojë nëse do të bëhet ky test virgjërie? E zëmë se ndodhë që nga momenti që do të filloj zbatimi i ligjit të ri? Ne kemi para parë, do me thonë që pra burgim për personin që kryen një vepër të tillë, pra kush do që e cyt personin tjetër për të kryer ekzaminimin me qëllim të testimit të virgjërisë, dënohet me gjop dhe burgim deri në një vit, po ashtu kush do që e kryen testimin apo ekzaminimin me qëllim të testimit të virgjërisë, dënohet me gjop dhe burgim prej një deri në 3 vjet, pra janë rrethana pastaj rënduese kur viktima është nën moshën 18 vjeç, parashihet dënimi deri në 7 vjet, kur vepra penale, kur vepra është kryer me kanosje serioze dhe me kanosje për përdorim të dhunës, pra me presion, pastaj parashihen rrethana, po, parashihen rrethana rënduese ku dënimi maksimal për këtë vepër penale, pra është deri në 7 vite. Ju e cekët në fakt, po, zonja ministre, ju e cekët në fakt që do të ketë një dënim akoma dhe më të madhë për ata të cilët janë 9-18 vjeç. A ka pasur raste të vajzave nën këtë mosh? Pra që u është kërkuar një test virgjërie, apo jo? Po. Ne nuk jemi në dieni për moshën e vajzave të cilët ju ka bërë testi virgjërisë. Unë jam e bindur që ka pas raste edhe të personave të zëm 16-18 vjeç, nuk dua të hyj në moshat të tjera sepse duket goxha e rëndë, por me gjitha të duke qenë njoftuar nga Instituti Mjekësisë Ligjore që është në kuadër të Ministrisë së Drejtësisë nga ekspertët të Mjekësisë Ligjore, unë kam vlerësuar që duhet të ndërmerën masa në mënyrë që mos të cenohet, si që thamë, digniteti i vajzave dhe grave në Republikën e Kosovës. Ta zëmë, nëse bazohemi në statistikat që janë në kuadër të Institutit Mjekësisë Ligjore, në rastet e dhunës seksuale, 80% janë ndaj vajzave të mitura. Ok, si do të bëhet raportimi? E zëm se ka tashmë një test, po bëhet, po ndodhë në këto momente një testim i virgjërisë. Nga kush do të bëhet raportimi? Sepse ju do të meret masa ndaj mjekut, do të meret masa ndaj personi që do të kërkoj, si do të vërtetohet më pas e gjitha kjo?
Po, tash, këto janë çështje të cilat do të adresohen shumë shpejt, përmes edhe nëse ka nevojë dhe përmes akteve të ndryshme nënligjore, por ajo që do të thoja unë është që do të ketë inspektime ndaj ordinancave, por edhe raportime për individet të cilat kanë kryer deri tani testime të virgjërisë, apo që kanë bërë testet të tila të virgjërisë. Sigurisht që kjo bëhet me një bashkëpunim të madh me qytetarët e Republikës së Kosovës, sepse si që dini kushdo që është në dieni, që është kryer një veprim personal. Çfarë zonja Xhiu, na lejoni që ta bëjmë pak edhe si bashkëbisedim. Dakord, e zëm se dikush që po testohet për virgjërinë, kush do ta raportoj nëna, babai që e kanë lejuar që të bëhet testi virgjërisë, do ta raportoj punonjësit e spitalit, pra, cilët se në këtë rast dhe nuk na e merr mendje që ky test bëhet në spital. Besojmë që ky mund bëhet në shtëpi ose në institucione private. Kjo është, si me thënë, një përbashkim forcash. Në disa raste mund të raportoj prindi sepse partneri potencial e ka detyruar që ta bëj testin e virgjërisë. Në disa raste mund ta bëj vëllai, e motra, apo shoqja, apo shoku i personit që ju ka kërku që të bëhet testi i virgjërisë. Në disa raste një organizatë e shoqërisë civile, në disa raste një zyrtar, apo një punonjës si një organizatë ose një ordinance. Prandaj, Jonas, nuk mund të themi që në secilin rast do tjetë ky personi. Jo, qartë, me gjitha të ju thatë në fillim të diskutimit, thatë është mentaliteti patriarkal. Ky mentalitet patriarkal vjen edhe në momentin e raportimit. Dhe ka një, në situatën e Kosovës, ka një ndryshim nga Shqipëria, sepse ka zonja, gra të Kosovës, vajza të cilat kanë raportuar abuzime seksuale dhe përdhunime nga periudha e luftës. Ndërkohë që flasim tashmë për një situatë aktuale, ku këto abuzime dhe përdhunime vinë vetë nga qytetarë nga burra dhe nga djem të Kosovës. Do me thënë, duken si dy realitete që nuk përputhen, pra, gjithmonë kemi thënë bravo u qoftë atyre zonjave që kanë gjetur forcën që nga ajo periudhë të raportojnë abuzimet, dhunimet seksuale, përdhunimet, dhe ndërkohë sot është një realitet tjetër, 2022-shin. Abuzime e dhunime seksuale ka sikur në Kosovë edhe në vendet tjera. Çështja është se si ta bëjmë që masat të cilat i parashojmë përdhunusit të jenë sa më të ashpra. Nëse ne nuk mund të zhdukim këto vepra penale, atëherë të paktën të minimizojmë ato dhe pasojat të jenë më të vogla tek të mbjetuarit, e dhunës seksuale ose dhunës në familje. Tash, edhe në raport me rastet të dhunës në familje, pavarësisht mentalitetit patriarkal, ka nisur raportimi i këtyre rasteve. Pra, gratë nuk po heshtin më, ndonëse kemi ende shumë punë për të bërë. Sa shtuar raportimi? Po tash, nëse bazohemi me periudat e tjera, deri në 50% është rritur raportimi krahasuar ndër vite. Tash, rrethonat me pandeminë, përdhunën në familje. Rrethonat me pandeminë, ku kanë krijuar izolim, për shkak të masave që janë ndërmarrë nga institucionet, pastaj dhunuzet potencial kanë mundur që ti ngjallen ato, si me thënë, veprimet, kërcnuse të tjera, ka sjell që këto raste të rriten. Mirë po, unë konsideroj që qeveria Kosovës është duke i trajtuar seriozisht, ndonë se problemin e konsiderojmë që kemi ende me sistemin e drejtësisë. Ne jemi duke bërë reform të madhe po ashtu në sistemin e drejtësisë dhe jam shumë e bindur që do ta fitojmë edhe këtë. Zonja Xhiu, ne duhet ta mirëkuptoni, çdo ndryshim në kodin penal është jo i rëndësishëm, po shumë i rëndësishëm dhe mbështetet edhe nga media. Po duam të bëjmë disa pyetje, sepse gjithmonë ngërçi nuk është parë vetëm tek ligji, po te zbatimi i tij mbi të gjitha. Le të përfshim edhe Altin Azizajn, drejtuesin e CRCA-s, është edhe jurist, e kemi me ne në program. Të flasim edhe për rastin e Shqipërisë. Mirëmëngjes. Yes. Mund të bëjmë një krahasim si e keni parë këtë vendim që është marrë tashmë në Kosovë, këto ndryshimet në kodin penal, ndërkohë situata në Shqipëri, sa të rëndësishme janë? Dhe a mund të implementohet po njëta situatë? Që në fakt, në përjashtim base të testit virgjërisë, më thonë që nuk e kësha dëgjuar prej kohësh pak të në Shqipëri, situata nuk është, do thosha, e ndryshme si në Kosovë, si në Shqipëri, për dhe në vëndën balkanike. Çfarë të bëm për shtypje në fakt në Shqipëri dhe në Kosovë më shumë është ndikimi që ka
shpesh le themi aspektet fetare në jetën e njerëzve ose ato që ne mund t'i quajmë pra kultura jon tradicionale përkundrejt dhe ndikimit që ka pra përkundrejt vajzave të grave. Në këtë aspekt e dyta që unë shikoj me shumë shqetësim, sidomos në Shqipëri, jo aq në Kosovë, se në Kosovë një pjesë e lidhja mbërë të reja nga fillimi, Shqipëria vazhdon akoma të mbajë në këmbë një legjislacion që paraqyton haptazi vajzat dhe gratë krahasuar me atë që do të quaj unë tani pra pjesën maskullore të shoqërisë. Qartë. Dhe në përgjithësi pra ka një paraqykim ligjor përkundrejt viktimave krahasuar me autorët. Altiti Ceke pak më parë që se kishe pa, që nuk kishe dëgjuar për testin e virgjërisë në Shqipëri. S'kishe dëgjuar jo, se s'ke dëgjuar raportime, po, emancipimi me Kosovën është ndryshe, jemi më të emancipuar. Nuk e di dhe më thënë që s'mund të më të emancipuar, më thënë, më po, pak pa patriarkal, ndoshta. Ja, feja muslimane luar një rol ende, do thosha shtypës në Kosovë, krahasuar me Shqipërinë. Dhe pa diskutim, po të shikojmë, dhe në mua më çudit ende, e kësaj dite predikues fetar të fesë muslimane përgjithsisht. Me qënë se në Kosovë është feja mbizotruse, krahasuar me Shqipërinë që është pak të ndryshe, që dhe sot e kësaj dite në vazhdojmë të flasim përsa i përket shtypjes e grave, në nështrimit e grave. Flas gjithmonë në Kosovë, ndërkohë që në Shqipëri, jo se nuk ka shtypje të grave, ka pa fund, po është më shumë një fenomen shoqëror që nuk vjen i nxitur nga feja ose i veshur me atë velon e fesë. Pra ekziston. E dyta, kështu, pa diskutim që ekziston. Rasti i fundit i masakrës në Klos është një rast i pastër i pabarazis burr-grua në Shqipëri. Është një rast i pastër ku burrat vendosen në rolin e sundusit, e kriminelit, pra se shoqëria këtë pret nga neve, dhe vrasit, sepse shoqëria pret që një burr të sillet si vrasës, si prerës, si ndëshku, si përdhunus, pra janë disa role shoqërore që shoqëria jonë ende vazhdon të ushqejë dhe mbaj gjallë. Ti e je mirë, ti e je mirë kodin ton, ne ndërkohë kemi në lidhje dhe ministren e drejtësisë në Kosovë, ndoshta edhe për të bërë një bisedë, bashkëbisedim, por edhe për të bërë pyetje, sa sqarime që janë të rëndësishme. Dakord është shoqëria. Ju thoni është shoqëria, ministri gjithashtu thotë që është shoqëria dhe mentaliteti patriarkal. E marrim kështu. Mos ndoshta është më mirë që të investohet te arsimi apo duhet investuar tek ligji dhe tek zbatimi i ligjit? Po shiko, Flori, nuk ka nevojë të zgjidhet midis A-s, B-s dhe C-s. Duhet investuar për mbrojtjen e qytetarëve. Roli i qeverisë është që të fuqizoj qytetarët, të mbroj qytetarët dhe të eliminoj të luftoj krimin. Çfarë unë shikoj me shqetësim prej vitesh, nuk është se po ndodh tani, po është një fenomen me disa vite, më prej disa vitesh. Po. Fakti që ne vazhdojmë ende të kemi një pabarazi në investime, nuk e din qoftë. Jo, jemi në qani. Pa barazi në çfarë aspekti? Pra, të lutem. Ka një barazi në investime midis atyre që konsiderojnë le të themi investime masive, siç mund të ishin rrugët, që në Shqipëri në shumicë rasteve këto rrugë na shpjen, s'na shpjen gjikundi. Më thon ti ke vetëm në Shqipëri fillon që të hyn autostradë dhe përfundon një rrugë të ngushtë. Ti hyn le të themi një qytet që mund të ketë rrugë, por nuk ka ndriçim. Ti hynë në një qytet dhe ka plot qytetin Shqipëri që... Altin, ndoshta e kanë që zonat e thella të vinë në krye qytete dhe të bëhen pak më mendje hapur. Integrojnë, pa. E kalen pak me batutë. Cila është pyetja që të lindë natyrshëm ndaj ministres, me që e kemi dhe në lidhja? Për të thotë diçka Altini, po. Shërbimet për viktimat të dhunës seksuale, po. Skarë, bur, grua, djalë, vajtë, po. Në një qytet të Shqipërisë, është një, le themi, jemi një shtet i vogël, dhe kemi një shërbim të vetëm të kompletuar nga aja të zëja për mbrojtjen, për fuqizimin, për asistencën. Ta pyesim edhe në rrasë se Kosova e ka menduar, apo e ka në plan që të implementoj një gjëtë të kësaj natyre. Zonja Ministre, e dëgjuat, Zotin Hazizaj, qëfar për mendit tani? E dëgjova me vëmendje dhe më duhet ta
Se pare më duhet ta kundërshtoj fuqishëm, sepse unë nuk besoj që kjo çështje ka të bëjë me fen. Madje e mendoj që është gabim të thuash një gjë të tillë. Unë mendoj që sikurse Kosova, ashtu edhe Shqipëria kanë probleme të njëjta në këtë drejtim. Dhe unë jam e bindur që raste të tilla të testimit të virgjërisë bëhen edhe në Shqipëri. Fatkeqësisht po. Prandaj besoj që edhe Shqipëria duhet ta hap diskutimin për këtë, në mënyrë që ta mbroj dignitetin e vajzave, por edhe grave në Republikën e Shqipërisë, sikurse edhe vende tjera. Tjetra, sa i përket masave që duhet të ndërmerren, unë besoj fuqishëm që arsimi është shumë thelbësor. Ne po ashtu jemi duke bërë një reform sa i përket arsimit, duhet të investohet qysh nga kopshtet. Sepse ju e dini që në kurikula tona apo në librat tona kemi ende se cilat janë lojnat për vajzat, cilat janë lojnat për djem, cilat janë ngjyrat për vajzat, cilat janë ngjyrat për djem. Kush i bën punën të shtëpisë duhet i bëj vajza dhe jo vllau. Pra ka një ndërmarrje të madhe që duhet të investojmë për ta rregulluar gjendjen. Pastaj pavarësia ekonomike e grave, në Kosovë vetëm 14% e grave janë pjesë aktive të tregut punës dhe kjo e rëndon gjendjen. E po ashtu shteti duhet të investojë në siguri dhe drejtësi. Pra gjitha këto, kur bëhen bashk, unë mendoj që ne do të kemi sukses në luftën dhe përpjekjen tonë për siguruar barazin dhe drejtësi të dyja gjinisë. Ndjes, vetëm për ta kuptuar, se tha që kam kohë që se kam dëgjuar testimin e virgjërisë Altini dhe e lidhi pak edhe me pjesën e fesë, ishte edhe një pikë që ju e kundërshtuat. Për të bërë një sqarim, t'i japim edhe Altinit hapësirën. Altin. Jo, shiko, testimin e virgjërisë kanë qenë në Shqipëri ka pasur dhe ka absurditete pafundë. Ka pasur sigurisht dhe ka ende klinika që ofrojnë edhe të kundërtën, pra edhe sikur ti je mos ishe virgjër, dhe të kthejnë të virgjër, që të paktën në bindjen time, sigurisht zonja është e lirë të besoj çfarë të dojë, po janë të lidhura me dy momente kryesore. E para janë të lidhura me faktin që meshkujt janë të edukuar për shkak të traditës, familjes, roleve shoqërore, që të edhe sot e kësaj dite mendojmë pra që gruaja e tyre ardhshme, bashkëshortja e tyre ardhshme duhet të jetë një grua e virgjër, se përndryshe nuk është e ndershme. Dhe nga tjetër, thash, unë e shikoj Kosovën me shqetësim, edhe Maqedoninë e Veriut, pra Maqedoninë, pjesën shqiptare, sepse kleri musliman në tërësi vazhdon, thash, janë imazhe, janë video të regjistruara për orë të tëra që vinë nga Kosova, dhe që është shumë mirë që përfaqësuesit e qeverisë Kosovës ta kuptojnë, nuk kanë nevojë të luftojnë klerin, se është një drejtë feja, por të kuptojnë, më thënë, se si ndikon kleri, feja, në fuqizimin e shtypjes së grave dhe vajzave, dhe rastet të tilla duhet kritikuar, sepse nuk është në të vërtet feja që të duhet shtypur grave dhe vajzat, për kundrazi, por janë përfaqësues të fes, ta njerës të mbrujtur me, do thosha, pikpamje ende reakcionare për sa i përket shoqërive. Ka disa pika, Altin, për shembull. Po. Ja, jo vetëm ta parojë, domethënë që vazhdojmë të nxisim pa barazim të diskutimit dhe grave në Shqipëri dhe në Kosovë dhe në përgjithësi, domethënë edhe në botë. Okej, ka disa pika, për shembull është ndalimi i kandidimit në çdo pozitë publike në nivel lokal dhe qendror. Ndalimi i punësimit në institucione publike në të gjitha nivelet për dikë, pra që është dënuar. Agresori, një agresor të tillë. Marrjen e lejes së vozitjes të gjitha kategorive, ndalimin e blerjes në ankande publike dhe shërbime të tjera, ndalimi i aplikimit si investitor strategjik dhe privilegjet të tjera nga legjislacioni. Por këto vepra do të shkurtohen, afatet e gjykimit ashtu që të njëjtat nuk do të zgjasin më shumë se një vit. Për dhunuesit nuk do të ketë zbatim të zbutjes së dënimit. Nuk zbutet dënimi. Janë disa pika që duhet të ndiqen edhe në Shqipëri. Pa diskutim. Dhe... Jo më lartë, po, sa... Po, të lutëm, jo më barë. Jo, e kisha dhe këtu. Këto pika vinë për ata të cilët ndodhë nga sot një ngjarje e tillë. Po, a ka sot figura politike, ndoshta dhe në Shqipëri, të cilët ligjërisht nuk janë dënuar, apo nuk janë marë masa për një abuzim seksual, për një dhunim seksual, për ngjarje të tilla? Që unë besoj që kuvëndi Shqipëris, qeveria shqiptare në të rësi dhe bashkit janë ende shumë larkë të mbrojturit të drejtave të grave dhe vajzave. Qartë. Dhe sidomos respektimit
të asaj që ne i themi pra identiteti trupor, pra integriteti trupor. Që do thot, në gjdo rast, pa fund, ka thashe theme, anekdota, shaka, patjesisht, që njerëzit nuk tregojnë që njerëzit nuk kanë kurajën për të denoncuar kryetar bashkish, politikan, ministra, që dhe sot e kësaj Pra ka dite, raste por e kanë mendju. ti thua ka raste por nuk ka kurajo për të denoncuar. Pa diskutim. Mirë, ta përfshi pak dhe Axhiun se lëvizi kokën, pra aprovoj. Po. Vetëm të thosha Po. diçka. Në Shqipëri është bërë urgjente dhe duhet të them një gjë, nuk e di se ka Kosova, më mund gënjej, nuk e kam idenë. Në Shqipëri dënohet vetëm përdhunimi. Ndërkohë që ngacmimi seksual dhe çdo formë tjetër e dhunës seksuale, po që nuk është me penetrim, dënohet shumë herë më pak. Dhe kemi jo një rast, por kemi disa raste, Flori, që fëmijë të vegjël fare janë abuzuar seksualisht, jo me penetrim. Por për çdo ekspert, ky është përdhunimi i pas, pra nuk ka rëndësi Qartë, të qartë. penetrove se Po. Të penetrove. pyesim Më edhe kupton? zonjën Elbulena për Kosovën. Po. Dhe ajo ne shikojmë është që ligji nuk e dënon se E ngacmim kuptoj. seksual, që është. Ja të Do ulemi dhe po. da diskutojmë prapë në vazhdim, Zonja po. Albulena, për Haxhiu. t'i dhënë edhe përgjigje. Në fakt, unë mendoj që dhunues, qoftë seksual, qoftë në familje, ka edhe në institucione publike. Sidomos bëhet më e rëndë kur shohim ose dëgjojmë që janë vetë zyrtarët policorë. Ta zëm, kemi pasur Ka, rastin në Kosovë që mendoni vetë që policët ka ka qenë. dhe keni indicie për Kanë ngjarje qenë. të tilla? Kemi edhe informacione për këtë, kanë qenë edhe publike Po. këto raste, po ashtu rastet e ngacmimeve seksuale janë edhe në institucione publike, janë të shprehura, edhe në institucione private, kompani private, ku së pari dëshirojnë të dinë se a është e martuar një vajzë apo grua, a e ka në plan me bë familje e pastaj që ta marrin punë. Pra, llojet e shtypjes janë të ndryshme. Unë besoj fuqishëm janë të A i njëjta, gjen si kurse në guximin t'i Kosovë dhe në denoncojnë Shqipëri. Haxhiu këta Jo, personazhe? jo. Jo. Jo, Zonja për Elbulena, faktin po. se ka pasoja ta zëmë me humbjen e vendit të punës dhe rrethana të tjera, tani mentaliteti patriarkal gjithnjë tenton ta fajsoj gruan apo vajzën për një ngacmim të dikujt tjetër, sepse kemi pasur edhe vendime gjykatave që kanë qenë me gjuhë seksiste, me gjuhë mizogjene, ku ta zëm ka është ulur një vajzë në një taksi, e ka ngacmuar seksualisht taksisti Po për dhe rastin e 11 fajtori ka vjeçares, mbet vajza. çfarë po ndodh me Çfarë ata po të ndodh? cilët janë abuzuesit? Për rastin e 11 vjeçares ka pas shkarkime në polici, ka pas dorëheqje në shërbimin korrektus të Kosovës. Fatkeqësisht nuk kemi ende dorëheqje nga prokurorët të cilët kanë qenë përgjegjës ose kanë pas rastin e vajzës 11 vjeçare sepse e njëjta ishte dhunuar seksualisht edhe në qeshor të këtij viti dhe Pa. tek pas 2 muajve u arrestuan 5 persona ku ndodhi edhe një herë krimi mbi vajzën 11 vjeçare, u arrestuan edhe persona që kishin Përse nuk dhunuar ka vendosur personalisht. heqjen prokurorët? Sepse unë mendoj që këta nuk e din se çka do të thotë dorëheqja morale, e as dorëheqja për shkak të dështimit profesional. Këta nuk njohin llogaridhënien dhe as përgjegjësinë, prandaj edhe jemi duke bërë reforma të mëdha në mënyrë që këta t'i bëjmë të përgjegjshëm dhe në mënyrë që prokurorët dhe gjyqtarët ta Po kryejnë me punën e rastin tyre. e Unë e di. alpinistës, po, rastin e alpinistës Mrikës që është ngacmuar në Dhe mes bërë të dhe qytetit. publike në Po. fakt ajo. Personi, në fakt, ne e kemi mbështetur guximin që ka pasur Mrika që ta publikoj së pari videon. Personi që ka bërë atë krim është në paraburgim dhe unë uroj që i njëjti ta marrë dënimin e merituar. Në Qartë. pikë të ditës të kapet një vajzë ashtu, Do për mua aplikohet është dënimi shkurtuar? alarmante. Mund të aplikohet dënimi Sigurisht, shkurtuar? Në fakt të ndryshime që i kemi bërë ende nuk kanë hyrë fuqi, po të hynin Shumë fuqi do të ishte rrethan tjetër. Mirë po, unë jam e lumtur që pas një ore do të shkoj në kuvendin e Kosovës që të raportoj për këto ndryshime, sepse edhe kuvendi i Kosovës ja ka dhënë prioritetin e njëjtë të trajtimit, pra po i trajton me urgjencë këto ndryshime në Po, mënyrë që të regjistri me hynin në publikimin kuvend e sepse emrave nuk kanë të pasur. dhunuesve nuk është ende në këtë paketë.
Jo, po, është në paket, është në te ndryshimi që kemi bërë të kod, po, po, do të publikohet në momentin kur dikush shpallet fajtor nga gjykata, atër publikimi i emrit do tjetë në faqen zyrtare të Këshillit Gjyqësor të Kosovës. Ai, po, mirë. Dhe një pyetje fundit fare dhe më pas mund të largohemi. A do ketë raste kur vetë përfaqësues deputet apo përfaqësues parlamentit do të mundet që të bëjnë edhe mendoni denoncime të një testi të virgjërisë? Nuk mund... Se politikanët janë në komunikim me njerëzit, me qytetarët, me komunitetin që përfaqësojnë. Unë mendoj që në fakt rolin më të madh në këtë drejtim e kanë politikanët. Nëse kemi raste të cilat nuk raportohen, ata duhet të inkurajojnë qytetarët që të bëjnë raportimin dhe vetë janë raportues. Pra zëm, unë kam pas disa herë raste kur kam raportuar dhunën në familje. Sepse një viktim më ka thirë mund telefon dhe unë kam raportuar policinë dhe policia pastaj kanë ndërmarrë veprime. Ja, Xhiu, shumë faleminderit që keni qenë në një bisedë të gjatë, të këndshme dhe sqaruese me gjitha pikat. Faleminderit Altin, që ishe me ne gjithashtu në bisedë. Më vjen shumë mirë që edhe mediat në Shqipëri kanë pasur interes për këtë çështje dhe uroj që tani jeni gjithmonë mirëpritur në Euronews Albania dhe në Good Morning Albanians. Faleminderit shumë. Faleminderit. Jaftë mbar. Jaftë mbar që të gjithë miqi ju që qëndruat me ne në këtë bisedë. E nisim kështu javën me aksione shumë të ftuar. Me debat, por dhe me tematika të cilat do zhvillohen edhe në ditët e ardhshme. Po, do keni mundësinë që të qëndroni me gjithë programacionin vazhdim të Euronews Albanias, ne do takohemi përsëri nesër, por mos harroni kë aplikacionin. Aplikacionin Euronews.al, ta shkarkoni në App Store edhe në Google Play. Mirupafshim. Ciao.